punëtore. Kur erdhët në mëngjes, si e gjetë? Po, pra, si si ja bon, shka e të përnë me hikë. A i qëllëmërën ti? Po, kam qëllëmërën. Mirë, që vi shplosë i flokëve më lejtë ymi. A ka pas punëtore ti e mërën? Po, ka pas në punëtore, dollëm në një kërë. Po, po, thëmë. Po, kina dalë kërejt. Besoj se në këto momente që flasim, vatra zjarët në magazinën kryesore në hyrje të nërmarës e aerofishit është e izoluar, pasi të gjitha zjarëfikset janë të vendosur në gjithë perimetrin e magazinës, dhe nga komunikimi që kisha me drejtorin, me drejtuesin e operacionit, që është përgjesi i sektorit të zjarëfikset të bashkisë Lesh, Martinin në këtë rast, ju e njini, thuhet me siguri që perimetri është i sigurt. Sigurisht që magazina kryesore është e gjitha e djegur, pasi në masë më të madhe produktet brenda kanë qenë materiale emballazhimi, plastik kryesisht, por kjo vatrazjarri gjelet vetëm në kuadrin e magazinës. Sigurisht që forcat e mëdha zjarfikse të ardhura jo vetëm të bashkisë Lesh, por të ardhur nga Shkodra, nga Vadesi, të ardhur nga Mirdita, Kurbini, është një numër i madh forcash zjarfikse, por dhe një numër i madh mjetesh, të cilat pa diskutim që në ky moment besojmë fort që zjarri do të mund të kalojë për masat e magazinës. Dhe diçka shfaqura po të ndihet. Unë komunikova drejt presidentit me përgjesin e turrit, themi, me njeriu e parë që ka hapë magazinën, kanë qenë 4 veta, cilët thjesht më thonë që kanë parë një vatër tymi dhe një kërcitje si një shkëndijë elektrike, por pa e parë shkëndijë elektrike, gjë që ka krijuar pasaj një situatë të fortë tymi dhe njerëzit më njëherë kanë dalë jashtë. Fatësht, dhe fakt gjithashtu që ka qenë ora 6:30, ku akoma s'kan qenë paraqit në punë punojësit e fabrikës. Kështu që fakti që s'kemi dëme në njerëz, as lëndime madje, mendoj se është gjë e më rëndësishme në këtë rast. Dëmet janë të mëdha, biznesi ishte i siguruar? Biznesi nga komunikimi që pata me sipërmarrësin, me zotin Shkreli, biznesi është i siguruar, kështu që i ngelet hetimit kompanisë pasaj për në mërveshje me sipërmarrjen për dëmet e shkatuara.